Është vetëm 16 vjeç, por vajza e Alketa Vejsiut nget makinën e 180.000 euro. Vajza e Alketa Vejsiut, me apo pa dëshiren e të ëmës, është bërë pjesë e rrjeteve sociale, ku është ndishur me një interes të madh nga ndjekësit për jetën e saj. Nikol është 15 vjeç dhe në 26 janar mbush 16. Ajo ndjek studimet në Londër, padyshim në një ndër shkollat më të mira të vendit. Së fundmi, Nikol ka ndarë me ndjekësit e saj një foto brenda një Mercedes-Benz S-Class, i cili kap shifrën e 180.000 euro. Jeta luksuzi e Alketa Vejsiut është vënë edhe herave të tjera në qendër të vëmendjes, por moderatoria nuk ka hezituar të kthejë një përgjigje të mirë. Hajduti që është vetë hajdut, ose ka mendime hajduti, ashtu i duket edhe tjetri, cilat lek vjedh mor zotni, kam 10 punë me të cilat merrem, i deklaroj të gjitha, punësoj njerëz, punoj edhe vetë, paguaj edhe taksat në shtet që duhet të vjedh njeriu që të jetoj, ishte përgjigjja e Alketa Vejsiut ndaj akuzave të ndjekësve, kuh më parë që i kërkonin llogari për udhëtime të shpeshta në Londër. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.